Rastin Eri Murati për një analizë mbi zhvillimet e fundit politike, por dhe lëvizjet e prokurorisë posaçme SPAK. Përshëndetje zoti Murati. Faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Murati, si keni parë ju lëvizjet e fundit prokurorisë posaçme? Për herë të parë bëhet fjalë për vënien në hetim të një prej instancave më të larta që ka pasur shteti shqiptar gjatë post-tranzicionit. Bëhet fjalë në hetim një ish kryeministër dhe ish presidenti Republikës Shqipërisë. Ne e dim që pak a shumë ujrat në po themi lëmin e drejtësis kanë filluar të ndryshojnë, jo thjesht për rastin e fundit ku u bu në akuz për korrupsion kryeministri Berisha, por edhe më herët kemi një ish zëvendës kryeministër në kërkim, që është Arben Ahmeta, kemi ministra të dënuar dhe ministra, disa ministra që janë në hetim. Pra në një farë mënyrë mund të themi që reforma e drejtësisë ka filluar të japë efektet e saj, nuk është më si më parë dhe pa tjetër kjo është për të inkurajuar. Në rrasë konkret, përsa i përket akuzës ose hetimeve që po zhvillohen për korupcion për ish kryeministrin Berisha, sigurisht që nuk mund temi që kjo është një surprizë për dy arsye. Para, ne jetojmë në një nga vendet më të varfëra të Europës jo më kotë, sepse jemi, do të apranojmë një nga vendet më të korruptuara të Europës, dhe si pas zhdo raport ndërkombëtar, por edhe sepse ne prekim dhe e shohim çdo ditë të, dhe dyta ne dim, dhe tjetra kjo përgjegjësi, pra, është bie kryesisht mbi klasën politike. Pra, ne nuk kemi një vend i korruptuar sepse është një polic ose një infermiere ose një punëtor krau i korruptuar, po jemi sepse kemi një nga klasat politike më të korruptuara në vend. Në këtë kuptim, një akuzë për korrupsion për një ish kryeministër, në rastin konkret Berisha, nuk është surprizë. Dhe dyta, ne dim që kjo do të ndodhte në një farë mënyrë sepse zoti Berisha është i shpallur non grata i padëshirueshëm dhe akuzuar për korrupsion madhor nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të paktën ambasada dhe departamenti i shtetit pretendojnë që ka prova për këtë korrupsion. Pra nuk mund të thotë askush që kjo ishte një surprizë. Ajo që mbetet për të parë nuk është thjesht fati personal i Berishës në gjykatë, por mbetet për të parë çfarë implikimesh politike do të ketë kjo akuzë që prokuroria ngren ndaj zotit Berisha dhe patjetër që në një farë mënyrë kjo e demotivon dhe paragjikon aksionin politik të opozitës. Unë besoj që opozita ka nevojë për një reflektim për ta shkëputur fatin e saj politik, po themi nga fati personal i Berishës. Dhe ndoshta edhe vetë Berisha ka nevojë që të ketë një reflektim në këtë aspekt. Pra po thoni që duhet të distancohen deputetët nga rasti i zotit Berisha? Shiko, unë besoj që vetë Berisha me pjekurinë e tij politike duhet të tregojë që nuk ka pse lidh fatin e opozitës me fatin e tij personal. Pra unë besoj që betejën e tij me drejtësinë duhet ta bëjë i shkëputur nga përgjegjësia politike që e deri djeshme që ai ka patur. Pra ne duhet të jemi realistë. Ai është deri tani, ai është drejtuesi kryesor de facto po themi opozitës, i opozitës kryesore, sepse pavarësisht se nuk ka vulën e Partisë Demokratike, ne dimë që kryesisht fluksin kryesor opozitar sot e ka Berisha. Por sigurisht që nuk mund të ngelet ky fluks opozitar peng i dosje personale dhe një llogarie personale që Berisha ka tashmë të hapur me gjykatën. Pra ishte ndryshe deri dje kur ishte thjesht betejë politike mes Berishës dhe Bashës, dhe është ndryshe sot që kemi një akuzë zyrtare për korrupsion nga prokuroria për zotin Berisha. Në këtë pikë para duhet një reflektim vetë nga Berisha për ta çliruar dhe për ta lënë lirë në një farë mënyrë opozitën që ta bëjë betejën e saj politike e pakompleksuar. Dhe dyta vetë, opozita pastaj duhet bëjë një vështrim tek vetja për të kuptuar që nuk ka pse barazon dhe nuk ka pse çon në të njëjtën shina fatin e vet politik, me fatin personal të Berishës, sepse patjetër një opozitë është e paragjykuar kur ajo aksionin e vet politik e bën ndërkohë që ka në krye një njerëz të akuzuar për korrupsion nga prokuroria. Pra nuk po i hy asaj nëse Berisha është ose jo fajtor, patjetër që ai prezumohet i pafajshëm për sa kohë nuk është dënuar dhe patjetër që këto do ta vendos gjykata, sepse në fund fundit ajo është halka finale dhe më e rëndësishme. Po ka një problem që Murati ka një problem që Berisha nuk e njeh sistemin e drejtësisë. Në rastin konkret, e kam fjalën që tha unë nuk shkoj të paraqitem, më zhdon një mas për të dhe ai gjithë të e lidh që është akuz politike dhe akuzon Edi Ramën. Shiko, ky nuk është vetëm rasti i zotit Berisha, po të shohësh pothuajse të gjithë politikanët e dënuar ose të hetuar për korrupsion, jo thjesht në Shqipëri, po edhe më tej, të gjithë ata në një farë mënyrë akuzojnë për luftë politike dhe kritikojnë, po themi, drejtësinë si një mash në duart e kundërshtarit politik. Pra edhe po të shohësh rastin e zotit Ahmetaj, po edhe më tepër, ndoshta Lefter Koka ka qenë më rezervuar, po zoti Sami Tahiri edhe personazhe të tjerë, të gjithë akuzojnë drejtësinë që është mash në duart e politikës dhe ka një komplot kundër tyre. Pra ne sigurisht që nuk mund të prisnim që Berisha të lavdronte
punën e SPAK-ut për akuzën që kanë ngritur ndaj tij. Pra, në një farë mënyrë është e pritur që Berisha të mbajë një qëndrim kritik ose refraktar ndaj drejtësisë, por kjo nuk ka asnjë rëndësi në raportin e së vërtetës. Pra, është e pritshme që Berisha, njësoj si Aben Ahmetaj, Samir Tahiri ose të tjerë, të kundërshtojë dhe të shpallet i pafajshëm, pra, ta quajë vetë pafajshëm dhe ta kritikojë ose ta akuzojë drejtësinë për komplot kundër tij. Por nga ana tjetër, faktet janë fakte dhe ne jemi në një situatë reale, ne jemi në një situatë ku opozita, nëse do të vijojë të bëjë betejat e saj politike dhe më pas elektorale, me në krye një njeri i cili është akuzuar për korrupsion, patjetër që ajo humb nga besueshmëria e saj dhe patjetër që ajo do të jetë e paragjykuar. Pra, e përsëris dhe dua ta vazhdoj logjikën. Pra, unë nuk i hyj nëse Berisha është ose jo fajtor. Në fund fundit ai mund të jetë i pafajshëm, dhe pak më deri tani sa nuk është dënuar, ai e prezumohet i pafajshëm. Por nga ana tjetër ai nuk mund të bëjë betejë politike dhe nuk mund të bëjë betejë elektorale, ndërkohë që ka një akuzë zyrtare nga prokuroria e shtetit, sepse nga pikpamja politike, opozita, koalicioni opozitar do të ishte i paragjykuar dhe sigurisht do të humbte nga besueshmëria e shqiptarëve. Dhe po ta shohësh në 10 vitet e fundit, dhe zgjedhje pas zgjedhje opozita vazhdon ta humbas besueshmërinë e saj. Shikoni, opozita aktuale është në një sigurisht në një situatë të vështirë edhe para se ndodhte akuza e SPAK-ut ndaj Berishës në 14 maj në zgjedhjet e vendore, pra në zgjedhjet e fundit, opozita pati humbjen më të thellë elektorale në 31-32 vite pluralizëm. Ajo nga 61 bashki arriti të marrë vetëm 7 bashki, duke qenë se është e përçarë. Pra situata politike e Partisë Demokratike të përçarë dhe opozitës në tërësi nuk është e mirë edhe pa akuzën e SPAK-ut. Pra ka nevojë për një reflektim dhe një ndryshim edhe pa qenë akuza SPAK-ut. Jo më tani që kemi një akuzë zyrtare të SPAK-ut e cila akuzon shefin e opozitës për korrupsion. Në çdo vend normal të Bashkimit Evropian do të kishte një reflektim politik. Pra opozita ka nevojë që të ketë në krye një njerëz i cili nuk e ka kompleksin se mund të në farë mënyrë të kritikohet ose të akuzohet ose të dënohet për korrupsion. Pra me gjithë respektin për fatin personal të Zotit Berisha, i cili unë uroj dhe besoj, uroj pra që të jetë i pafajshëm, ashtu si çdo njeri tjetër, por nga ana tjetër, për sa i përket aspektit politik dhe unë dua të ndalim tek kjo, ka nevojë për ndryshim absolut dhe unë besoj që fati politik i opozitës duhet të jetë i ndarë nga fati penal juridik i shtetas i Zotit Berisha. Po, si shikoni ju për shembull deklaratën e Zotit Berisha, i cili shprehur dje në mbrëmjen e një emision televiziv dhe shprehur që unë nuk do të paraqitem në gjykatë, ndërkohë që është marrë masa dhe duhet të paraqitet. Çfarë mesazhi jep ai? Një qytetar i thjesht thotë, pse unë duhet të paraqitem? Dhe një politikan, një ish kryeministër, një ish president nuk paraqitet, pra nuk i bindet drejtësisë. Shikoj, me gjithë respektin, kjo është një e drejtë e tij që të paraqitet ose jo në gjyq. Pra ne kemi parë që edhe në gjyqe më të rëndësishme në botë, edhe në gjyq nuk e di të akuzat që bëhen ndaj ish presidentit amerikan Donald Trump ose ndaj ish udhëheqësve të tjerë politik si ndaj Kohlit ose Schröderit në Gjermani ose nuk duat tani të rreshtojë gjithë precedentet. Në fund fund për sa kohë ata nuk duan të marrin pjesë në seancë gjyqësore, mund mos marrin pjesë dhe kjo nuk ndryshon asgjë. Unë kujtoj që ne kemi ish zëvendëskryeministin Aben Ahmetaj, i cili është latitant, pra është në kërkim ndërkombëtar dhe ka zgjedhur dhe është zgjedhje e tij, pavarësisht se nga pikpamja politike ti nuk jep një mesazh edhe nga pikpamja njerëzore, ti nuk jep një mesazh pozitiv, pra në një farë mënyrë tenton jep mesazhin sikur tenton të shmangësh drejtësisht. Kjo është e drejtë e tyre, pra, po në fund fundit në anën tjetër drejtësia bën punën e saj dhe unë nuk do të preferoj të ndalesh shumë tek detajet procedurale, po themi sepse Berisha interpreton sipas po themi sipas asaj që ai mendon dhe beson që këtu shkelu kushtetuta dhe duhet çështja duhet të ishte bërë, duhet të kishte shkuar në parlament dhe duhet të ishte hequr atje pra imuniteti dhe duhet të kishte dhënë autorizim parlamenti për ndalimin e lirisë së Berishës. Ky është interpretimi që i bën ai dhe është me të drejtën është një interpretim që i bën dhe një pjesë e juristëve. Pra ndoshta Berisha mund të ketë drejtë në këtë pikë, pra gjithçka si procedurë duhet të ishte bërë nëpërmjet të parlamentit. Por nga ana tjetër fakti mbetet dhe akuza konkrete mbetet, pra pavarësisht detajeve procedurale, akuza konkrete për korrupsion pasiv ndaj ish-kryeministit mbetet dhe kjo për mua është çështja kryesore dhe çështja që mund ta vështirësoj po themi rrugën e Partisë Demokratike drejt pushtetit, sepse kur ne analizojmë nuk ne analizojmë thjesht fatin personal të një njeriu, por kjo ka interes sepse ai është drejtuesi i opozitës dhe në radhë të parë interesi publik është për fatin politik, jo thjesht të shtetit si Sali Berisha, por të opozitës në tërësi. Prandaj do të thoja që për ta konkluduar përgjigjen për këtë pyetje që ju bëhet,
sigurisht që opozita, më falni, Berisha mund të ketë drejtë mos shkojë në sallin e gjyqit ashtu si politikanët e tjerë, por nga ana tjetër fakti mbetet që ai është në hetim dhe në akuzë zyrtare nga SPAK-u për korrupsion. Dhe kjo se thua është ajo dilema ose përgjigja e madhe dhe çështja që në një farë mënyrë mban peng fatin politik të opozitës, sepse keni parasysh që gjyqi mund të zgjasë me vite, por mund të merret një masë tjetër sigurie e cila mund të ketë implikime në vetë fatin politik të Sali Berishës, ndoshta ati mund të ndalohet të kandidojë për deputet në zgjedhjet e vitit 2025. Unë besoj që një reflektim serioz nga opozita e ndan fatin politik të Partisë Demokratike ose të gjitha partive demokratike po doni, me fatin personal të Sali Berishës. Pra, pas kësaj akuze të SPAK-ju e shikoni opozitën në rast të mos një distancimi ndaj Zotit Berisha, duke u nisur dhe nga faktet që edhe kur u pyet për Ilir Betën, dia keni folur, duke sikur ka dhe ndoshta edhe një distancim pra brenda kampit opozitar. Kjo do ta çojë 2025-ën opozitën më keq se më 14 maj. Shikoni, patjetër që mund të ketë një lloj distancimi, sepse çdo njerëj përtej aspektit juridik, ose thashë themeve që qarkullojnë në Tiranë që unë nuk i di, kemi një aspekt të thjesht politik. Pra, këtu vulën e Partisë Demokratike e ka Lulzim Basha, duam apo s'duam ne, unë personalisht besoj që drejtusi i Partisë Demokratike de facto është Sali Berisha, dhe unë besoj që partinë në fakt e kontrollon ai, e ka ai. Por nga ana tjetër, Lulzim Basha është ai që ka vulën e Partisë Demokratike, ka siglin e Partisë Demokratike dhe institucionet shtetërore njohin Lulzim Bashën si kryetari i Partisë Demokratike. Dhe kjo mund të rezultojë dhe kjo mund ta penalizoj dhe patjetër që do ta penalizoj Partinë Demokratike të Berishës. Në këtë kuptim, duke qenë se kemi de facto një ndarje të Partisë Demokratike, patjetër kemi një pjesë të madhe të Berishës dhe një pjesë vogël të Bashës, por kjo pjesë e vogël e Bashës ndikon dhe mund ndikojë në rezultatin e ardhshëm zgjedhor. Në këtë pikë Ilir Meta patjetër që bën llogaritë veta, sepse Ilir Meta është një politikan karriere dhe unë nuk besoj që ai ka ndërmend ta mbyll karrierën e tij politike. Në këtë kuptim secili bën llogaritë veta dhe ndoshta unë po supozoj këtu që edhe Partia e Lirisë po bën llogaritë veta elektorale politike. Ne kemi pasur një kemi parë pra që zoti Meta pak ditë më parë e ka në një farë mënyrë e ka mbrojtur Berishën dhe i ka dhënë drejtë atij, pra në një farë mënyrë e ka konfirmuar bashkëpunimin, por do të shihni që me kalimin e javëve, me kalimin e muajve, dhe me afrimin e zgjedhjeve të vitit 2025, jo vetëm Ilir Meta, por ndoshta edhe personazhe të tjerë aleat të Partisë Demokratike do të bëjnë llogaritë tyre elektorale, sepse ndoshta do të kuptojnë që një pjesë e Partisë Demokratike po shkon drejt një vetvrasje politike, dhe ndoshta dikush, Ilir Meta ose dikush tjetër nuk do të dojë ta ndjeki Partinë Demokratike drejt kësaj vetvrasje politike. Në këtë kuptim unë nuk jam i habitur që mund të ketë një reflektim. Megjithatë, për të qenë sinqert, do ta themi që deri tani nga pikpamja formale, Partia e Lirisë është e rreshtuar me Berishën, pra edhe Meta pak ditë më parë foli publikisht e mbrojti Berishën. Por nga ana tjetër, ndoshta edhe ai e ka të vështirë për ta mbrojtur në mënyrë të zjarr dhe nuk do ose refuzon ose është pak i tërhequr për të bërë pjesë e një betaje personale, sepse në fund fundit betaja me drejtësinë është një betejë personale, nuk është një betejë politike që e bën e gjithë Partia Demokratike. Kjo është një betejë personale e Berishës, i cili patjetër prezumohet i pafajshëm derisa pa u shpallur fajtor nga gjykata, por implikimet politike pastaj janë më të mëdha dhe nuk dëmtojnë vetëm Berishën, por dëmtojnë të gjithë spektrin në opozitar, siç e thash pak më parë dhe e vutre dhe ju, e vut në dukje, më falni dhe ju, gjatë viteve të fundit rezultati politik i opozitës në tërsi, i Partisë Demokratike, i Partisë Lirisë ka ardhur në ulje, nuk ka ardhur në ngritje. Pra kjo tregon për një nevojë imediate për reflektim brenda të kampit të opozitës, gjithmonë nëse këta njerëz dhe këto parti duan të vinë në pushtet. Pra patjetër që nëse duan të qëndrojnë në opozitë në një farë mënyrë dhe të mbajnë drejtimin e partive që kanë, sigurisht që kjo mund të bëhet, ata nuk janë të rrezikuar, askush nuk e rrezikon Berishën në krye të Partisë së Tij Demokratike, askush nuk e rrezikon Ilir Metën në krye të Partisë Lirisë, sepse sigurisht janë figura imponuese politike dhe ata nuk janë të rrezikuar. Po vetë ata, në asnjë konkret Berisha, pra që ka një akuzën konkrete, duhet të reflektojë. Dhe e dyta, patjetër duhet ndryshuar diçka, sepse ti nuk mund përsërisësh të njëjtën sjellje, po themi, të kesh të njëjtën ofertë politike dhe vit pas viti ose zgjedhje pas zgjedhje të marrësh një rezultat më të dobët. Dhe për të qenë sinqert, ai revolucioni, po themi, ose ajo proteste e madhe shqiptarëve, ajo pakënaqësi e madhe, ndodh vetëm në kokën e drejtuesve të opozitës. Ne nuk shohim që të ketë sinjale pakënaqësie të madhe, të cilat do të mund të bëjnë këtë përmbysje politike. Thash gjithmonë, e bëj këtë logjik, nëse këta
duan pra të vinë në pushtet, se në fund fundit qëllimi i një partie politike është të vinë në pushtet dhe të zbatoj programin e saj, idetë e saj dhe vizionin e saj. Po në qofse një parti politike ka qëllimin thjesht të ruaj, po themi gardin e vet, vulën e vet, edhe të qëndrojë me vite dhe me dekada të tëra në opozitë, atëherë pastaj është shumë në rregull dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar. Zoti Murati, unë të falenderoj për këtë analizë, ishte kënaqësi ditën e mbarë.